Gjykata e Kurbinit ka vendosur masën e sigurisë të rrës në shtëpi me mbikëqyrje policore për drejtuesin e shërbimit të provës në Kurbin Lindita Lelçaj, e cila u arrestua të martën nga policia për korrupsion. Seansa gjyqësore zhvilluar në ambientet e spitalit rajonal të Lezhës, pasi Lelçaj ka shfaqur probleme shëndetësore dhe shtruar në spital më njëherë pas arrestimit. Sipas burimeve, prokurori Ariola Preçi ka kërkuar që drejtuesi i shërbimit të provës të qëndrojë në burg, por referuar gjendjes së saj shëndetësore Sore, gjyqtari Aurela Rapi vendosi një masë më të butë ndaj saj. Avokati Edmond Buna tha se klientja ti ka një sër probleme shëndetësore dhe nuk është shprehur ende për akuzat e ngritura ndaj saj, ndërsa kishte kërkuar masën e sigurisë detyrim paraqitje. Lindita Lelçaj është vënë në akuzë për shpërdorim detyre, pasi dyshohet se manipulonte provat për personat që vuanin dënimin duke dhënë verifikime dhe për të dënuar që ndodheshin jashtë vendit. Sipas prokurorisë, janë 10 raste të dokumentuara ku Lelçaj ka marrë para në këmbim të vërtetimeve për personat që duhet të ishin në shërbim prove, por realisht ndodheshin jashtë Shqipërisë ose nuk paraqiteshin fare, sipas vendimit të gjykatës për të mbajtur kontakte me shërbimin e provës, ndërsa pas ndalimit të saj për korrupsion, ministra e Drejtësisë Se Tilda Gjonaj pëzulloj me njëherë nga detyra drejtuesën e zyrës e shërbimit të provës në Kurbin.